Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përzjeni vaj ulliri me mjaltë dhe mbani larg sëmundjet më të përhapura të viteve të fundit. Mjalti dhe vaj ullirit janë shumë të rëndësishme për shëndetin e njeriut. Vlerat shëndetësore të tyre janë të mrekullueshme. Kombinimi i vajt ullirit me mjaltin dhe konsumimi i tyre i vazhdueshëm dyfishon po ashtu vlerat dhe ndikimin pozitiv në shëndetin e organizmit. Të dyja munden që të konsumojnë në sasi të vogla ditore, nga një lugë çaj ose gjelle, sepse përfitimet janë të dyfishta. Si të kombinoni vajin e ullirit me mjaltin? Dendësia dhe përmbajtja e vajit dhe mjaltit e bën të vështirë formimin e një mase të njëtrajtshme. Megjithatë, në mënyrën e duhur mund të arrini që të formoni edhe një lëng uniform. Zieni një gotë me ujë të nxehtë në një tenxhere të vogël. Hidhni një lugë gjelle mjaltë në një enë të vogël metalike ose xhezve dhe vendoseni atë mbi ujin e nxehtë. Shtoni një lugë gjelle me vaj ulliri. Nxehtësia do të ndihmojë gjithashtu në përzierjen uniform të dy produkteve, ndërkohë që ngrohja e ngadalt nuk do t'ia humbas vlerat. Konsumoni një lugë çaj nga kjo përzierje çdo ditë për një javë, mundësisht në mëngjes. Përsëriteni nëse ju nevojitet. Vlera të mrekullueshme të vajit ullirit dhe të mjaltit. Shëndeti i zemrës. Mjalti dhe vaji ullirit luftojnë inflamacionin dhe rrjedhimin e shërbejnë si një mburojë për të gjithë sistemin kardiovaskular. Sipas të dhënave, vaji ullirit përmban yndyra, mono të pangopura dhe ul gjithashtu kolesterolin e keq. Së bashku me mjaltin, vaji ullirit ofron edhe shumë antioksidant të cilët ulin rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Diabeti. Mjalti ndihmon në mbajtjen në kontroll të nivelit të sheqerit në gjak, ndërsa acidet yndyrore tek vaji ullirit e ndihmojnë organizmin e një diabetiku, por edhe parandalojnë shfaqen e kësaj sëmundje. Gjithashtu, yndyrat e vajit të ullirit kanë një rol mirëbërës për ndjeshmërin dhe insulinës dhe gjithashtu ullin e rrezikun e diabetit të tipit 2. Këtu do t'ju prezantojmë edhe një recetë tjetër e cila ka në krye fjalë vajin e ullirit. Prej vitesh, njerëzit e kanë përdorur kurën naturale me vaj ulliri dhe limon në të mirë të shëndetit dhe të të gjithë trupit. Kjo kurë, e cila konsumohet esa në mëngjes, është një alternativë shumë e mirë për të pasur një shëndet optimal. Mjafton që ju të shtrydhni një limon dhe ta përzjeni me një lugë gjelle me vaj ulliri dhe ta pini rregullisht. Përfitimet e kurës me vaj ulliri dhe limon për shëndetin. Detoksifikimi i trupit. Përzierja me vajt ulliri dhe limonit është ideale për të pastruar të gjithë trupin. Ky lëng duhet konsumuar për para ngrënjes së mëngjesit në mënyrë që të funksionoj perfekt. Mbrojtje për zemrën. Sipas informacioneve, vaji ullirit është i pasur me acide yndyrore që riaktivizojnë qarkullimin e brendshëm duke eliminuar kolesterolin e keq. Vaji ullirit largon inflamacionin dhe e pais trupin tuaj edhe me vitamina. Kundër kolesterolit. Vaji ullirit me limon është një kurë tjetër naturale e cila mban ullur nivellet e larta të kolesterolit në gjak dhe gjithashtu ajo kuron problemet me reumatizmën. Sekreti i suksesit të kësaj kure kundër reumatizmës qëndron tek vlerat kundër inflamacionit. Në qoftë se ju e pini këtë kurë rregullisht me stomakun bosh, atëherë ju do të përjetoni më pak dhimbje të kyçeve. Jo më kot, kjo kur njihet edhe si ari i lëngut i artë. Kundër konstipacionet, vaji ullirit ka gjithashtu një efekt laksativ i cili, po ashtu, ndihmon më shumë kur konsumohet me stomakun bosh. Kjo kur naturale arrin që të zgjidh problemin e konstipacionit. Për shëndetin e mëlçisë, kur organizmi juaj mbushet plot me toksina, atëherë ju duhet që të
përdorni vajin e ullirit me lëngun e limonit. Intoksimi i organizmit ndikon ndjeshëm në shëndetin dhe funksionimin e mëlçisë. Duke konsumuar lëngun e limonit dhe vajin e ullirit në një mënyrë të rregullt, ju do të përmirësoni shëndetin tuaj të mëlçisë. Problemet me tretjen. Lëngu i limonit gjithashtu me vaj ulliri rekomandohet për probleme të cilat kanë të bëjnë me tretjen. Ky lëng ka aftësi qetësuese për problemet me stomakun, sidomos kur konsumohet esël, lëkura, flokët dhe thonjt. Vaji ullirit me lëngun e limonit është një kur ideale për njerëzit të cilët kanë në thonjt të brisht, akne dhe çrregullime të pH-shit të lëkurës. Ky lëng është i pasur me antioksidantë që luftojnë shenjat e moshës, rrudhat dhe njollat në lëkurë. Vaji ulliri dhe lëngu i limonit gjithashtu rekomandohen për të trajtuar zbokthi në flokë dhe duke e masazhuar përpara larjes. Kura me vaj ulliri dhe lule kamomili është një tjetër recetë naturale që fal vajt ullirit dhe të mirave të ti, përsa i përket shëndetit ton, është fantastike në parandalimin e disa sëmundjeve. Kamomili është një bimë cila që në lashtësi është përdorur për të kuruar sëmundjen nga më të ndryshmet. Vetit jam të shumta duke nisur që nga problemet me lëkurën dhe deri tek pastrimi e enëve të gjakut. Një studim i ri sugjeron se kamomili mundet që të parandalojë rritjen e nivelit të sheqerit në gjak. Diçka e tillë ndihmon në parandalimin e diabetit dhe lehtësimin e komplikimeve që sjell sëmundja e diabetit. Lulet e kamomile gjithashtu nga ana tjetër janë përdorur për çajra qetësues dhe për të luftuar ankthin dhe stresin. Në këtë video ne do t'ju sillim një kur fare të thjeshtë e cila përbëhet nga vaji ullirit me lule kamomili që ndihmon të gjithë sistemin tuaj kardiovaskular. Ai lehtëson qarkullimin e gjakut, e pastron atë nga ngurtësimet e qelizave të gjakut ose ndryshe quajtur tromboza dhe përshpejton gjithashtu procesin e oksigjenimit të tij. Si të përgatisim vajin me lule kamomili? Për këtë kur, ju mundet të përdorni lule kamomili të thara ose mundet të përdorni edhe kamomil të freskët. Nëse përdorni kamomil të freskët, duhet të këpusni lulet nga pjesa tjetër e bimës. Në një kavanoz të madh qelçi ne do të hedhim 0,5 litër vaj ulliri dhe më pas shtojmë 3 deri në 4 lugë të plota gjelle me lule kamomili. Këshillohet që me ndihmën e një luge ju të përzjeni përbërjen në mënyrë që lulet të jenë të zhytura plotësisht në vaj. Më pas ne e mbyllim kavanozin me kapak dhe duhet që ta vendosim në një vend me dritë. Përbërjen do ta lini kështu për 2 javë në mënyrë që lulet e kamomilit të kenë lëshuar të gjitha enzimat e tyre tek vaji ullirit. Si ta ruani dhe ta konsumoni vajin e ullirit me lule kamomili. Pasi të keni kaluar 2 javë, ajo çfarë ju duhet të bëni është që të kulloni lulet e kamomilit dhe vajin ta hidhni në një tjetër enë. Këtë përbërje më pas merreni dhe ruajni në një vend të freskët ose në derën e frigoriferit. Këshillohet që të konsumohet një lugë gjelle esën në mëngjes dhe të vazhdohet kështu derisa të ketë mbaruar e gjithë përbërja. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Gjithashtu duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.